Малë e këni prit një gjithë të tilë? Një moment i fitores vetëvendosjes, sigurisht që do të vinte, pas një skenë të gjatë kohën politike, edhe standardin të cilën e kanë kërkuar si parti opozitare, pra standardin e kërkesave në politike kanë shumë të lartë. Edhe tani do të përbalem me standardin të cilën e kanë ndërtuar vetë ndër vite, dhe do të jetë mirë për qytetarin me e pa devizën dhe vendosjen qeverisje. Normalisht që atë rëzimin e qeverisë, Levizja vendosje ka arritur që t'ja faktoroj subjekteve tjera. Në fakt, shumë kush për ju ka fajsuar edhe ju, e si PDK për rëzimin e qeverisë në mes të pandemisë. Realisht ka arrit vetë vendosje që ta shes në opinion vetë rëzimin e qeverisë se ja kanë bërë të tjerët, ndoshta përshkak komoditetit të subjekteve tjera, ose të tjerët nuk e në marrë me atë faktorë, por konsideroj që për qytetarin ka qenë rëndësishme edhe kanë arritur që ta perceptojnë që vetërzimin e qeverisë Kurti dhe ati koalicionit në thojzat të dërtuar të shpresës, që t'ja fakturojnë të tjerve dhe pse ne prej ditës parë, pra prej zgjedhjeve të kaluara, pra të 6 tetorit 2019, jemi përcaktuar për të qenë opozitë. Dhe çdo parti opozitare synim e ka rëzimin e qeverisë. Nëse dy partner të koalicionit kanë vendosur të ndërprejnë bashkëpunimin mas tyre. Për ishte pandemija, ishte frike madhe. Nëse ata kanë vendosur të shkurorzohen, atëherë duke mos qenë asë ne mësitit e ati kurorzimi, atëherë nuk ka pas asë një arsye që ne të përpichemi me zërtin bajmë bashkë. Dhe normalisht të vëzëndosje ka arritu e që në opinion të ashtesit të gjithë dhe në bënë këndërsoj, dhe kjo ka qenë pastaj mund të më nështë edhe vot e inercionit, vot e revoltës, ose vot edhe nështë asë njerëzit presi, nuk ka shumë premtime, në dhanë shumë premtime dhe presim të realizojnë ato. Ok, do të diskutojmë edhe për pritit e qeverisë Kurti 2, për ndalime edhe mëtej të PDK-ja. Tani, qka vështu në prapë? Po, vërdu. Rezultate 2019-2021, një rënje të pak të nga votat e dritanishme për rreth 4%, edhe me njëherë zërat të ndryshëm që kanë kritikuar mënyrën se si PDK-ja ka bërë opozit dhe të tjerë që kërkojnë edhe përgjëtësi, dërheqet të degve, kryetarve të degve, pastaj të kryesis, më i zëshme ishte edhe kryetari Drenasit, Ramiz Ladrovci. Si është situata në PDK? Ka rrezik për përçarje, apo si e përshkruan ju pas këtyre zhvillimeve?